Përshëndetje, mirëserë dhe cërish në kanalin tim. Në videon e sot me ka vendosur të bëj update-in e rutinës time të darkës, duke qënë se kam ndryshuar disa produkte si dhe fokusin e produkteve. Tashmë, fokusi im kryesor janë produktet anti-age, pra kjo do t'jetë një video për moshat 25+. Plus, të cilat duan të bëjnë edhe parandalimin e rrudhave të para. Gjithashtu, në fund të videos do t'ju tregoj edhe update-in, mendimin tim rreth procedurës që unë bëra javën që shkoj. Pra nëse e keni parë vlogun e javës së kaluar, e keni parë që unë vendosa të provoj botoxin. Në fund të kësaj video do t'ju jap edhe mendimin tim, ja vlen apo nuk ja vlen, si dhe do t'ju tregoj ndryshimin se si isha më përpara dhe si jam tani. Ndërkohë juftoj që të ndiqni videon për të parë produktet që unë jam duke përdorur për momentin. Produkti që përdor për të larë fytyrën është ky larësi në formë shkume nga Bicentris, të cilin tashmë po bëj 2 vjet që e përdor. Fillimisht do t'lajm duart gjithmonë para se të bëjmë çdo lloj procedure që ka lidhje me fytyrën, duhet të lajm duart. Zakonisht e lë fytyrën që të thajt vetë, por për hir të videos do të përdor një peshqir, të cilin do të presoj në fytyrë. Kështu. Jo të tërheqim. Tani është rada e tonikut, aktualisht jam duke përdorur këtë të Pixi, pasi ai Bicentris më mbaroi dhe duke qenë se Pixi më kishte dërguar këtë, thash pse jo të mos e provoj dhe duke qenë se ky ka review shumë të mira dhe faktikisht më pëlqeu, është ky Glow Tonic dhe ka 5% acid glikolik dhe është një tonik eksfolues, që do të thotë që është shumë mirë edhe për lëkurat akneike, por edhe për ato që nuk kanë akne, për të ndihmuar në pastrimin e poreve apo edhe në zbardhjen e shenjave të akneve. Me një copë pambuku. Pasi kemi lënë që lëkura të thithi mirë tonikun disa sekonda, radhën e ka serumi. Dhe serumi është një produkt me të cilin mua më pëlqen të eksperimentoj, pra të provoj serume të ndryshme. Serumi që jam duke përdorur tani është ky nga firma koreane It's Skin, përbërësit e të cilit janë shumë të mirë për rrudhat e para, për të mbajtur lëkurën të freskët, të shkëlqyeshme dhe të hidratuar. Pas serumit, radhën e ka kremi i syve, i cili gjithashtu ka përbërës anti-rudh dhe ndriçues për zonën poshtë syve. Prej kosh po përdor këtë nga Bicentris dhe jam shumë e kënaqur. Dhe hapi i fundit është kremi i fytyrës, gjithashtu me përbërës anti-rudh dhe ndriçues, duke një trajtësuar kështu edhe ngjyrën e fytyrës, duke e lënë atë të hidratuar dhe gjithashtu përthithet shumë shpejt nga lëkura, pra nuk ta lën fytyrën e yndyrosur. Hapi i fundit është lip balmi. Unë po përdor këtë nga Honey Bee, që për momentin nuk e ka etiketën, duke qenë se unë e marrë kudo me vete, fut në çantë, në xhep, ku të mundet. Të gjitha produktet që unë kam përdorur do t'i keni të listuara poshtë, si dhe me linkun se ku mund t'i gjeni këto produkte.
Tani, duo të ndalem pak të mendimi im rreth botoxit. Fakikisht, unë kisha shumë kohë që po mendoja ta bëja, si çdo procedur tjetër, dhe ajo që ju këshilloj edhe juve, kur mendoni të bëni një procedur, është që ta mendoni mirë. Jo të zgjoheni një ditë të bukur dhe të thoni, o, dua të bëj këtë dhe të shkoni ta bëni, por ta mendoni mirë, të bëni kërkimet tuaja, sigurisht e para rreth doktorit se ku do shkoni, dhe gjithashtu të shikoni dhe opinionet e njerëzve të tjerë, si kanë reaguar ata, ju ka pëlqyer, e këshillojnë, nuk e këshillojnë, dhe rezultatet para, pas, do më thënë gjërat të tila, pra të mirë një kohën tuaj për të vendosur një diçka të tilë. Unë kisha kohë që e mendoja pasi ishte bërë shqetësuese, do me thënë, rrudhat e mija të mimikës, që unë i kam pasur gjithmonë, nuk janë rrudha moshe, por janë rrudha që vinë nga një shpërhije caktuar e fytyrës tuaj. Disave mund të bëhen në ballë, disave ju bëhen këtu në mesë, di që nga që shtrëngojnë shumë ballin, disave mund të bëhen këtu tek vijat e buzëqeshjeve, dhe disave, grupi tek i cili bëja pjesë edhe unë, ishin sytë, duke qënë se në shumicën e kohës unë jam paka shumë një person i qeshur, pra që rri shpesh e buzë qeshur, mbushesha me rrudha komplet tek sytë. Do e keni vënë re, në qëse e keni ndjekur videot e mija, do ta keni vënë re që kur qeshja shumë mbushesha me rrudha, dhe për mua kishte filluar të bëheshe një shqetësim kjo gjë. Kështu që e vetmja mënyrë për t'i hequr rrudhat e mimikës fatkeqësisht është botoksi. Pra kremrat anti-rrudh të syve parandalojnë rrudhat e moshës, jo rrudhat e mimikës. Fatkeqësisht rrudhat e mimikës nuk ka gjë që i parandalon sepse është konstrukti i fytyrës tuaj, kështu që nuk mund t'i bëj diçka një produkt. Dhe vendosa të provoja botoksin. E bëra javës që shkoj, pra është bërë diku tek një javë që unë e kam bërë, dhe rezultati për mendimin tim është shumë i mirë. Pra unë personalisht jam shumë e kënaqur. Ginger! Ginger! Maqo ku im, që është e kompjutri tani dhe nuk e di çfarë bën, një sekondë. Ginger! Si që pëthoja, unë jam i kënaqur nga kjo procedurë. Kur rri normal, nuk dalohet fare ndryshimi, ama kur qesh, mund të shikoni që nuk më kryon më rrudhat këtu anash. Sigurisht që pak poshtë do bëhen, sepse fundja ideja është që të dukemi pak naturale dhe jo e ngrirë kompleks, që nuk do mundje të qeshje fare, sepse lëkura kur qesh, lëkura shkon sipër, kështu që diku do kryohet një lloj rrudhe. Por e rëndësishme është, për mendimin tim, që nuk më bëhen më aq shumë sa kisha, do më thënë mbushesha komplet. Praktikisht, pjesa anash syve nuk kam asnjë lloj rrudhe më. Janë vetëm disa të vogla këtu poshtë, të cilat nuk i kam as pak problem, dhe tani ndihem më mirë kur qesh, sepse nuk bëhen më ajo gjëja plot rrudhe. Tani, si që keni parë, unë i kam bërë tek klinika Derma Plus me doktoresha Anisa Begaj, të cilën sërish do t'a listoj poshtë për ata që do t'jeni të interesuar. Përsa i përket moshës se kur duhet bërë kjo procedur, përgjigje më të sakt do t'ju japi doktoresha. Kam përshtypjen se mbi 20 vjeç mund t'a bëni. Por, gjithsesi, unë si regana, do me thënë që se do më pyesnit mua, në që se do ndonit një këshil nga unë gjithmonë do sugjeroja moshat në bi 25 vjeqë. Kjo është mendimi im, por gjithsesi nuk është se e pare gjukoj dikoj që është më i vogër dhe vendos të bëj dhe ka dëshirë të bëj dhe ndjetë më mirë pasi e ka bërë. Ju e dini qëfar ju bën ju të ndjeni më mirë, por këtë ishte opinioni im. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video, mos harroni të bëni like, subscribe edhe të më ndiqni në Instagram. Mua.